ka mbet me përfundu fjalën edhe mbrojtja e Jakub Krasniqit. E dëgjuat fjalën e mbrojtjes dhe kërkoi 180 vjet burgim për ishkrerët e UÇK-s, bashkëluftarët tuaj. Jo, po duhet ju pyes fillimisht për fjalën e prokurorit. A ka ndonjë element në të cilin sipas jush mund ta bazoj një kërkesë të tillë? Pa, kjo që nga fillimi, thënë drejtën, është pa që i gjithë ky brom është përgatitur në Beograd dhe në Moskë. Ju e dini dhe shikues tuaj e dinë që në fillim kur është ngrit akuza, është ngrit për shtëpinë e verdhë. Dhe jo një kohë gjatë është konstatuar që prej asaj aktakuze nuk ka asgjë dhe është e montuar dhe nuk ka qenë e vërtet. Dhe pastaj rrugës ka shkuar duke plotësuar aktakuzën dhe duke munduar që politikisht të fillojë një proces për krerët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, që ata rrugës sipër të plotësohen. Gjithë ata dëshmitarë që kanë pasur, unë aq sa kam pas kohë kam mundur të përcjell dhe mund t'i krahasojmë nuk mund t'i krahasojmë vërtet me dëshmitarë që ka pas mbrojtja. Jo, kemi pas dëshmitarë, jo ma kanë vjedhë një lopë, jo një veç, jo kam dëgju, më ka thonë dikush, apo asë një rast konkret, apo asë një dëshmi konkrete, unë gjatë asoj kohës sa kom përcjell, nuk kam mundur të shoh që këta njerëz kanë pasur ndonjë dikim. Unë si protagonist i luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, si njëri që ka pas përgjegjësi komanduese në zonën operative të Llavës, si zavendës komandant dhe përgjegjës për çështje operacionale, e kam thonë edhe në Hagë, kur kam dëshmuar për 2 ditë që kam ftuar atje prokurorët, dhe e dëshmoj edhe them edhe këtu para jush se as një moment shtabi përgjithshëm nuk ka pasur ndikim apo komand në vijën vertikale të zonat dhe kjo është vërtetuar edhe me dëshmitarët që mbrojtja i ka sjellë, siç ka qenë generali. A mund ta shpjegojmë këtë pra zoti Kastrati, general, sepse nëse dëgjojmë prokurorin, në barrje të akuzuarve 2 format përgjegjësisë. Thotë në një keni përgjegjësi komanduese edhe në 2 ndërmarrje përbashkët kriminale. Kjo është skandaloze, pra se kriminalizon komplet luftën, mirë po të ndalim pak të përgjegjësia komanduese. A ka qenë e mundur pra kjo që të mos ketë le të themi kontroll shtabi përgjithshëm mbi Llapin, mbi Shalën, mbi Drenicën, mbi Tukaqin? Unë e them me përgjegjësi të plot, e kam thonë edhe kam dëshmuar edhe në Hagë që as një moment që nga fillimi i luftës të ushtrisë shqiptare të Kosovës e deri në përfundim të saj nuk ka pasur vi komanduese apo përgjegjësi komanduese të shtabit përgjithshëm. Arsyeja shumë e thjeshtë ka qenë pamundur në kohën kur ne kemi vepruar si ushtri shqiptare Kosovës, si zona operative, e folin veçanti për zonën operative të Llapit, sepse largësia, distanca mes komandës së zonës operative të Llapit dhe shtabit përgjithshëm ka qenë shumë e lartë. Komunikimi ka qenë i pamundur të komunikohet. Atë kohë s'ka pas kompjuter, s'ka pas internet, s'ka pas fakse, kuriri nuk ka mundur që të merë një dokument, ta dërgoj apo ta sjell shtabin në zonë, sepse rrugë sipër ai ka mundur që të vrahet, ka mundur të bie në forcat e armikut, dokumentat e tilla kanë mundur që armikut i konfiskojë dhe gjitha kjo them me përgjegjësi të plotë se asnjë moment nuk ka pasur. Po të kishim pritur ne ndonjë urdhër apo ndonjë veprim apo ndonjë planifikim të shtabit përgjithshëm, atëherë kishin kaluar me javë, me muaj, mos them, dhe faktikisht ne si zona operative nuk kishim vepruar fare.